mund të bëj shaka dhe mund të shaj këtë dua dhe nuk më kthen njëri përgjigje. Noizy është nominuar sonte. Natyrisht, po ta pyesër se për cilën këngë nga 1124 këngët që kanë zirë do të premte, Noizy nuk e mban mend. Si do që of Noizy duhet të ishte sonte në shfaqe, mirë po erdi me Ferrari, kur pa që s'ka bagaj shok i ikzari, se këshu është ku merë Ferrari në shoku, ta këtu në këtë qëtë. Disa vite më parë, pati një incident midis Ledion Liços, aso kohë e prezentue si spektaklit Top Awards dhe Noizit, ky fundit nuk u paraqit fizikisht në mbrëmjen finale të eventit, çka soli një reagim publik të Ledion Liços gjatë prezentimit të spektaklit. Lico pas përshëndetjes së të ftuarve, u ndal disa çaste tek Noizy, ku tha ndër të tjera se Noizy do duhej të ishte këtu, por ai erdhi në prova me makinën e tij Ferrari. Kështu është kur shet mend me Ferrari në shokut. Si duket, Noizit nuk i pëlqeu ky etiketim dhe reagoi pak kohë më vonë në Instagram në një postim ku shkruhej: "Mbreti i xhunglës ecën vet. Awards Ledion Lico. Shko Bjeri bythës, por Bjeri haptas. Mos mbaj të dashur sa për mos të dal nami. Kollovar që jeton me lekët e të dashurës. Ty s'ta bleu mami, as babi, ta bleu e dashura." Në përmjet këti komenti, Noizy aludon të se Ledion Lico ishte gej dhe se të pasmet e ti i përdorte fort për këtë pun. Por Noizy e këshilon të që me që ishte gej, të mos i lëviste të pasmet e ti lartë e posh fshehtas por hapur. Madje Noizy shkoj akoma më tej ku e akuzoj se mbante të dashur sa për të mos i dal nami. I pyetur po atë mbrëmjen nga mediat për një reagim, Ledion Lico shpreh: "Nuk kam as një koment për këta. Njerëzit janë të lirë në faqet e tyre në Instagram apo Facebook, duke mos pohuar apo mohuar faktin që i bindë si që akuzon të Noizy." Mirë po për habi 6 vite më vonë, në korrik të këti viti, Noizy pyetur nga mediat për këtë incident, duke se ndërroi plakën. A ju shpre: "Nuk kam pas mundësi, e kam mendu të komunikoj, po nuk kam qenë asnjë kundra të pajtonim, sepse ishte pak ndoshta e nxituar nga anë ime, se mund të ishte mbajt pak më personale se sa shkote në nerva, si por unë personalisht nuk e kontrollova dot veten, u bës, si që thash, faji ngelet për herë jetim. Është tepër e çuditshme në fakt se pse Noizy i harroi të pasme të Ledioni duke hequr dorë tashmë për tyre. Ju si mendoni?